shokohet bota e modës, bukuroshja gjendet e vdekur në dhomën e hotelit. Lotte van der Zee ndëroi jetë në një dhomë hoteli pasi kishte shkuar me prindrit për pushime. Modelja e njohur, fituese e çmimit Miss Ten, u gjet pa jetë nga prindrit në dhomën e hotelit, ndërsa mjekët konfirmuan më pas se ajo kishte ndëruar jetë për shkak të një ataku kardiak. Perla jon nuk ja doli dot. Është e pabesueshme që Lotte nuk jeton më. U shprehën prindrit e saj përmes një mesazhi publik duke njoftuar largimin nga kjo botë të modeles.